Prokuroria belge dhe prokuroria franceze. Punën e tjetrit mos e shit si tëndën. Prokuroria belge dhe prokuroria franceze. Dhe ne kemi dy vjet që bërtasim për Sky ECC. Sot, vetëm sot kanë filluar goditjet e tyre. Vetëm sot është arrestuar Bajrat. Tani më thuaj diçka, Edi Rama nuk i vjedh dot më sepse nuk i ka më këtë, Edi ca i Rama- ka në burg, ca i kanë ikur apo Edi si, se s'po Rama, e kuptoj. Edi Rama do bëj çmos për të Po? bërë uh, vjedhjen dhe gjithçka tjetër. Por ka një problem. Hmm. E para imunitetin e tij ndërkombëtar nuk i ekziston më. Ju shikoni që ai merret me uh, arkitektin e fitores së presidentit Trump. Nga mëngjesi deri në darkë sulmon atë. Po ato ka përballë ai. Jo, ai Në një përballë. farë mënyre. Jo, jo, ai merret ta sulmojë atë sepse ajo është një kërkesë që i vjen nga Alex Soros. Prandaj i vjen. Për këtë arsye, ju e pa telefonatat e Erion Veliajt. Prit se do vi Aleksi dhe pastaj do t'i rregullojmë. I thoshte bashortes vet apo jo? Po ç'pun ka ky Aleksi? Çfarë funksioni ka ky Aleksi këtu? Që do i zgjidhte të gjitha me drejtësinë, me këto që s'besoni ju. Po mirë, po pse ju me mbritjen e Chris Lasivita mendoni se ky i fundit do ju japi fitoren në xhep më 11 maj? Fitoren në xhep nuk e ka askush. Dhe në 11 maj nuk është çështja që të fitojmë ne. Dhe nuk është çështja që të fitoni ju apo unë. Çështja është që të fitojmë gjithë. Po Më pra, thoni po ju me, në me 12 këtë vite, Edi a Ramë jemi më përballë mirë që sot? përshkruani ju, si do fitoni ju më 11 Edi Rama maj? që Pse përshkruaj thoni unë që do sot fitoj? është ky. Edi Rama i sotshëm është një i vetmuar ë, me shumë hallë në kokë, i cili ka vetëm një punë nga mëngjesi deri në darkë, të gjejë një korridor të vogël për të shpëtuar kokën e vet dhe është gati të japi gjithë secilin prej bashkëpunëtorëve të tij, siç çoi Erion Veliajn, sepse e çoi Nesti Angoni, Nesti Angoni është Edi Rama, ashtu do të shoqëroj atje edhe Belinda Ballukun shumë shpejt, siç po ja çon edhe sot drejtorët. Ë Edi Rama sot është një njeri në kërkim të shpëtimit të vet, të shpëtoj kokën e vet. Ai nuk ka asnjë diskutim, as vet që do hum, dhe ju prandaj e shikoni atë edhe në këtë formë pak më të distancuar dhe merret Jo, me këtë i tallavan, distancuar nuk është ai, merret me se këtë në zhurmë fushat dhe është. mesazhi kryesor i atij që ky do hum zgjedhjet i erdhi në hapjen dhe çeljen e fushatës. Që ishte një dështim spektakolar. Pse, Aq nga veta që kërcyen? kërcyen, s'mblodhi njerëz, 12 qarqet atje dhe nuk mbushi dot një shesh. Një njeri që ka 12 vjet në pushtet. Po pse kishit më shumë ju? Pa ai takim simbolik ishte se nuk ishte Ishte çelja e protest. fushatës. Vëni krahasimet vet, s'ka A, po nevojë të mirë, flas që- unë. jo, Shikoni, po nëse e shikoni. marrim kështu, atëherë dhe ju pretendoni që do fitoni më 11 maj me aq vota sa erdhën te sheshi Nën Tereza? E para njerëz Se- se sipas besoj këtë. rregullit politik është e krahasuar 1 me 7 vota. Qofse llogarisim në këtë formë siç e thoni ju, rregulli politik, formula politike për sa i përket pjesëmarrjeve në aktivitete politike të krahasuara në votë është 1 me 7. Jo, po, s- unë- unë- po pse vërtet ë, ju Këto janë përllogaritje që bëhen në njerëzit politikën tuaj, globale, a- s'e. Elektorati juaj aq është, aq sa mori pjesë tek takimi hapës? Jo, edhe më S'besoj. shumë, pikërisht këtë po them. Po pra, edhe më po shumë. vetë Rama, për simbolik ishte, Edi Rama sigurisht që ka ka më pasur, shumë. e nderuar, Edi Rama ka pasur ë, 12 qarqet. Nuk mbushi dot një shesh. Bëni krahasimet vet. Dikur i mbushte apo jo? Se ka bërë dhe herë tjera çelje fushatash. Po nuk mashtrohen më njerëzit me tallavan e këtij, nuk vinë njerëzit dhe nuk të voton njeri se kërcen bukur Belinda. Belinda paguhet me taksat e shqiptarëve që transformonte Shqipërinë, të transformonte sistemin energjetik të Shqipërisë, të transformonte rrugët e Shqipërisë, jo të transformohesh e Belinda. Këta kanë bërë para për t'u transformuar vetë. Po mirë, dakord. Atëherë rrim pak tek ju, tek Partia Demokratike. Partia Demokratike është ajo që vjen me një program konkret përballë tallavas. Partia Demokratike është ajo që është përballur me bandat. Partia Demokratike është ajo që ka denoncuar inceneratorët. Shumë mirë, i Tigri marrim 1, Tigri 3 mirëqena. dhe Dakor, gjithçka. Jo të po jo. mirëqena janë fakte konkrete, Pra, s'ka po, nevojë për t'i unë- marrë. Unë kam për detyrë të të them kështu. Atëherë, jo, nuk keni ë, për detyrë për të po jo thënë pra, kështu. po po se unë nuk jam tani as ë, Po jo, këto janë të mirë. A, a, verifikuese. a jemi ne që e kemi denoncuar inceneratorin? Po mirë, denoncimi është tjetër gjë. Po kaq mund të Për bëj më tepër opozita, që unë s'jam opozi- polic. Po mirë, pra, po opozita e ka për detyrë të denoncojë. Prandaj është opozitë. Jo më për detyrë e ka, Fjalën jo jo, në dorë. hetimet, hetimet për Jo, e detyrë. ka për detyrë të Hetimet për denoncojë, detyrë i pse ka s'e ka? prokuroria, përkundrazi Opozita prokuroria nuk na ka ka detyrë të sulmuar ne. denoncojë, patjetër që do të denoncojë. Prokuroria na ka Se si e sulmuar bën ne. opozitën, duke denoncuar pra? Po prokuroria na Duke ka sulmuar demaskuar ne. kundërshtarin përballë. E Me nderuar, prova e prokuroria fakte, na ka në rastin sulmuar më të ne, mirë. ndërkohë që ne bënim denoncime Dakor. për këto grupe kriminale të rrezikshme, policia merreshe me protestuesit. Tani ju thoni që alternativa juaj është më e mirë përballë asaj socialiste. Flasim pak për listat për shembull. Pse shumë edhe demokrat madje nuk janë të kënaqur me listat tuaja për shembull. Nuk i Kush janë cilësojnë këta ato demokrat që nuk fituese janë të kënaqur? absolute. Po për shembull, më jep një mendim tëndin për faktin që një demokrat i zellshëm si Dashnor Sula nuk është në listë. Nuk ishte, u la jashtë, edhe pse kishte një kontribut të madh. Dash Sula nuk pranoi të ishte në listën e hapur, nuk u la jashtë. Dhe që ti e di shumë mirë që në zonën e vet ka shumë vota. Gjithë kemi vota, gjithsecili ka vota, jo, edhe ju keni vota. Jo, ai ka thënë në studion time që nuk, nuk isha në asnjë listë. S'është e vërtetë, i është ofruar në listë hapur. Po tani kjo nuk ka pranuar. Relative tani, unë po, po si dhe dash për personin, po pse nuk donte të kandidonte ai? Hmm? Nuk donte të kandidonte? Nuk pranoi të ishte në listë hapur. Kishte një pretendim për të qenë në listë të mbyllur dhe në besimin tim, mendimin tim dhe të gjithë kolegëve të mi, të gjithë Partisë Demokratike do të kishim pasur shumë qejf të ishte edhe në listë të mbyllur Dashi. Unë mik e kam pasur, mik e kam dhe mik do ta kem. Fakti mbetet që propozimi ishte për listën e hapur sepse për shkak të aleatëve dhe numrit 3 që duhet të ishte sipas kodit zgjedhor një grua. Kaq, po nuk ka pranuar të jetë në listë të hapur, jo se nuk i është, jo se nuk kanë dashur ta vënë në listë. E respektuat ju procesin e primareve? Rezultatin që prodhuan primaret? Primaret tona ishin primare kualifikuese. Ne mm -hmm. çdo parti ndjek një procedurë, procedura jonë ishte me votë, ishte po. me një primare kualifikuese për shkak dhe të kodit zgjedhor, mm -hmm. se duhet ta përshtatësh me atë, nuk është njësoj si në zgjedhjet lokale. Për shembull që garon mund të garojnë 20 veta, po vetëm njëri kandidon për një bashki. Kurse në rastin konkret është me lista, është me një pjesë të hapur, me një pjesë të mbyllur dhe u bënë disa kritere. Kriteret ishin regjistrimi i votuesve nga diaspora, ë aktiviteti mediatik, dhe aktiviteti politik ë dhe ë, vota. Edhe nuk u plotësuan kriteret që më të votuarit e primareve u degdisën ose në zonën e rrezikut ose U lanë pa të fare? E para, përveç drejtuesve politikë dhe kryetarëve të leadershipit të partisë, mm -hmm. që janë të sanksionuar në statut dhe të gjithë ne që morëm pjesë në primare, e dinim që ato nuk garonin në primare dhe kishin pjesë e listës mbyllur. Pjesa tjetër, unë jam më i votuari i Bashkisë Tiranë. Dhe normal që Bashkia Tiranë e kam bërë dhe regjistrimet, kam dhe një aktivitet publik dhe një aktivitet politik. Ti je në listë mbyllur. Po, Shumë po kam fituar primaret. Dakord pra. Po, po Dashnor Sula nuk ishte më i votuari në primare? Një ndër më të votuarit? Patjetër, por tek Dashi ishte problemi i grua. I kërkuan regjistrimin e 300.000, 300.000, më fal, 300 se si janë aq gjithsej. 300 emigrantëve pra nga diaspora. Po. 600 dorëzoi të regjistruar. Po. Po. Dhe ju thashë që problemi me shumë protagonist opozitar në parlament e tjerë e tjerë. Po. Çfarë kriteri nuk plotësonte ai? Dhe ju thashë që aty ishte ishte drejtuesi, aty ishte drejtuesi politik, ishte koordinatori i qarkut të Elbasanit, ishte dhe grua, numri 3. Jo, mirë se justifikime ka pastaj po. Po s'janë justifikime, unë po e them faktin, po tjetër me më të votuarit e primareve, edhe Jorida Tabaku, një ndër më të votuarat në po, listë të hapur. Një sekond. Edhe ajo. Pas meje është Gërgel Smushllari, është Ilir Alimehmeti, pastaj po, është Jorida Tabaku. Po, Alimehmeti. Pra, po mirë pra, po ndër po, më të votuarit. Po pra, po Tirana po, ka vetëm po Tirana kishte vetëm një vend. Se ju shpjegova, drejtuesit politik dhe leadershipi nuk bëshin pjesë. Tani gjithsesi. Kishte nga ata që nuk u votuan për shembull edhe që u janë kandidat në listë të hapur, jo në listë të mbyllur. Dhe po ë ë ë dhe për sa i përket këtij diskutimi, ky është një diskutim që realisht Po jo, nga që thatë në fillim vetë zoti Berisha që primaret do prodhojnë po, listat. Prodhuan listat. Listat u prodhuan nga primaret. Çdo kandidat ka ardhur nga primaret. Ju thashë, përveç personave që janë pjesë e leadershipit, drejtuesit politik të 12 qarqeve, dhe leadershipi i partisë, pra kryetari forumi, kryetar gruaje, kryetari i partisë, sekretari i përgjithshëm i partisë, se dikush do t'i menaxhonte këto primare. Në qoftë se ishim gjithë në garë, kush do i menaxhonte? Gjithsesi, unë po mendoj që për qytetarët të cilët kanë 12 vjet që nuk kanë ilaçe, që kanë 12 vjet që paguajnë taksa pa marrë shërbime, nuk e kanë shumë problemin tek një apo dy persona. Nuk e, shqiptarëve nuk u rregullohet jeta as se është deputet Klevisi apo qoftë se nuk është deputet Klevisi. Po jo, se shohin Shqiptar, shqiptarëve u rregullohet jeta a do ikë Edi Rama apo s'do ikë Edi Rama. Po si, në qoftë se Edi Rama po nuk ikën. Alternativa përballë që do e rrëzojë Edi Rama nuk shihet? Po, po si shikohet dhe në alternativë, po alternativë, unë ja po pra, shpjegova në fillim po tani që po të jetë për të besuar. Riciklimit të emrave që po të jetë për të besuar, po të jetë për të besuar. Në PD për shembull, është kjo një formë. Fal, a mundet po të jetë për të ardhur si alternativë me frymë. Po të jetë për të besuar ti beson një partie që tha do liberalizoj vizat dhe liberalizoi vizat. I beson një partie që tha do bëj anëtarësimin NATO dhe bëri anëtarësimin po NATO. I beson. Po ne kjo parti jemi, ne i kemi bërë ato që kemi thënë. Përballë një njeriu që s'ka bërë asgjë nga ato që ka thënë. Asgjë, më po thoni çfarë premtimi ka mbajtur. Mandatin e katërt më 11 maj, çfarë do të bëni? Premtoi, premtoi 300.000 vende pune. Dhe largoi një milion Po shqiptar, dakord, i apo dim jo? këto fakte. Po, Po i dim po pra, këto janë i të keni rëndësishme se kjo denoncuar, ju është i ka fushata. denoncuar media, i dim Po këto. kjo është fushata pra. Dakord, Kjo pra. është fushata dhe ne vim me një program për zgjidhur problemet që ka shkaktuar ky. Për shembull, s'ka ilaçe. Pse s'ka ilaçe sot? E dini ju? Sepse Edi Rama në 2014-ën hoqi ligjin për ilaçet në Shqipëri. Që hoqi ilaçet e vërteta dhe la këtu këto që duhen 10 aspirina për të pushuar një dhimbje koke. Dhe shikoni sot ku është onkologjiku. Të flasim për këto, pse pse është bërë kjo katastrofë? A e dini ju që s'ka ujë sot tek ë, ë, onkologjiku te pediatria? Nuk ka ujë të ngrohtë që të lash fëmijën e smur. Dhe ky do të hyjë në Europë thot, do të çojë në Europë thot. Pa ujë në spitale, ky do të çojë në Europë. Pa ilaçe në spitale, po vdesin njerëzit në spitale dhe kjo është vrasje shtetërore. Qeveria e Edi Ramës është qeveri vrasje. Vrasësish. Të bësh këto vjedhje në shëndetësi, do të thotë që ti vret njerëz me qëllim. Sepse ti e di shumë mirë zotëri që të duhet ligji për ilaçet dhe të futen ilaçet e Bashkimit Evropian në Shqipëri dhe jo ilaçet e Indisë. Nuk janë ilaçet e Indisë për shqiptarët. Ky e di shumë mirë që s'ka ujë tek onkologjiku. Pse nuk shkon ta flas, ta thot këtë punë si kryeministër, po shkon dhe ta fshej? Ky 3 ditë përpara, që ta dini, shkoi dhe bëri një takim atje me ministren e shëndetësisë, bashkë me ministren e arsimit, që është një kriminele më vete, që ka shkatruar gjithë sistemin arsimor në Shqipëri, që i ka lënë fëmijët tonë pasigurt, të tre këta ishin tek onkologjiku te pediatria. Dhe tregonin aty për shqiptarë, shikoni sa bukur e kemi lyp murin. Ndërkohë atje s'ka ujë. A nuk është e qëllimshme kjo? Për këtë duhet merremi ne. Ne kemi një program konkret. A dini pse ndodh kjo? S'ka lek. Buxheti për shëndetësinë në Shqipëri është buxheti më i ulët në rajon. Ne kemi në program dyfishimin e buxhetit. E njëjta gjë është për arsimin. Kemi buxhetin jo vetëm më të ulët në rajon, po më të ultin në histori të Shqipërisë, 2.41% është buxheti jon. Për arsimin. Është më i ulti në histori të Shqipërisë. Si ka mundësi që nuk gjehen para për këto, po ka 80.000 euro në ditë për inceneratorin që nuk ekziston? Për shqiptarët s'ka para, s'kemi para tha për pensionistët ne. Si bëjmë dot parat? Dhe të gjitha këto janë vetëm disa nga pikat.